Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot për ju kam sjellë një recet me origjinë arabe, por unë për ju do ta gatuaj sipas kuzhinës turke. Kjo lloj qofteje është një specialitet si i kuzhinës arabe, ashtu dhe i asaj turke. Emri origjinal i qoftes është Kibbe, por në Turqi njihet si İçli köfte. Pra, në gjuhën tonë mund të përkthehet qofte e brendshme ose e mbushur apo qofte e veshur. Nuk besoj se ka turist që të ketë vizituar Arabinë Saudite apo Turqinë dhe mos të ketë provuar këtë lloj specialiteti. Ju them me plot gojën që është gjëja më e mirë që mund të keni ngrënë ndonjëherë. Le të fillojmë nga puna. Së pari do të përgatisim kaurdin që do të mbushim qoftet. Me përmasat që do t'ju jap, do të formojmë 36 qofte. Unë kam përgatitur shumë me qëllim që një pjesë ta vendos në ngrirje dhe t'i përdor një ditë tjetër, për ndonjë rast mysafirësh apo ndonjë vakt të shpejtë. Ju mund edhe t'i përgjysmoni përmasat. Si fillim kaurdisim mishin e grirë. E rretullojmë shpejt në tiganin e nxehur dhe ndërkohë presim 3 apo 4 qep në varësi të madhësisë. Mishit i vëm kapakun duke i ulur pak gradacionin që të piqet me lëngun e tij. Ndërkohë shkërmoqim me dorë pothuajse 1 gotë me arra. Nuk do t'i bëjmë të vogla fare, duhet që arrat të ndihen në të kafshuar. Pasi mishi e ka pirë komplet lëngun e tij dhe fillon skuqja, i shtojmë një lugë gjalp, qep, erëzat dhe e kaurdisim mirë derisa qepa të zbutet. E rregullojmë me krip dhe i shtojmë një gjysmë lugë salcë. Unë salcën e kam të bërë vetë, nëse keni salcë nga ajo që është si koncentrat, mund të shtoni dhe më pak. I shtojmë dhe arrat, e trazojmë dhe pak dhe është gati. Tani do të fillojmë të përgatisim brumin e qofteve. Këto qofte të gjithë marifetin e kanë tek përgatitja e brumit. 3 gota ujë bullguri i imët, njihet dhe si orizi turk, por jo ai me kokër të madhe që i ngjan orizit ton, është i imët dhe ka një përbërje pak më të trash se mielli semolina. Pra 3 gota bullgur të imët, 2 gota miell semolina, i hedhim në një enë, pak të gjerë dhe të thellë, se do t'i punojmë mirë dhe nuk duam që t'na derdhet. Unë kam përdorur një xham që të shihni ju sa më mirë procesin. I përzijmë mirë dhe i shtojmë 2 gota ujë të nxehtë. E trazojmë me një lugë duke e shtypur dhe e mbulojmë me diçka apo kapak që të pushojë për 15 minuta. Pasi ka pushuar, shtojmë erëzat, një lugë ëmbëlsirash specë të kuq, jo djegës, një lugë kafeje kumin, një lugë gjelle krip dhe një lugë plot salcë domatesh. I përzijmë të gjitha bashk duke i fërkuar mirë ashtu të thata derisa mos të mbetet asnjë pjesë salce dhe mielli të ketë ndryshuar ngjyrë. Tani, me saktësi se sa ujë do që kjo mas të kthehet në brum, nuk mund t'ua them, sepse ujin do t'ja shtojmë pak e nga pak, duke e punuar mirë, me të ngjeshur dhe fërkuar në fundin e enës. Në fakt, për këto qofte është një enë e posaçme që e ka fundin e saj me dhëmbza, që kur e ngjeshim dhe e punojmë masën, fërkohet me pëllëmb në tabanin e enës. Pra, brumi nëse nuk kalon në këtë procesin e shtypjes dhe fërkimit të mirë, pra për ta njëtrajtësuar si mas, pra nëse nuk do ta punojmë për 30 ose 40 minuta, qoftet kur t'i hidhni në vaj do t'ju plasariten dhe harxha që kam për brenda do të dalë në vaj. Keni parasysh që nëse ujin do t'ja shtoni të gjithin një hershi në fillim, nuk do ta mblidhni dot më si brum. Pasi nuk duhet që më pas të shtojmë më miell semolina apo bullgur për ta mpiksur masën,
Pra, nëse do të shtojmë miell apo bullkur, ai do të mbetet kokra. Duhet të keni parasysh ta çoni brumin si përbërje në atë pikë ku, duke shtuar 2 lugë miell normal dhe 2 vezë të formojmë një masë brumi të punueshme. Pra është mirë ta lëmë të ketë nevojë për ujë, sesa ta bëjmë të ujshme dhe mos ta rregullojmë dot më. Pasi kemi formuar një masë të tillë siç duket në video, e mbulojmë me një qese kuzhine që mos në thahet. Tani do të fillojmë qoftet. Këtu në përgjithësi gratë i hapin me dorë, por unë preferoj të përdor një kastravec. Marrim një pjesë brumi sa një vezë dhe pasi kemi njomur dhe shkundur kastravecin, fillojmë dhe e ngjeshim në brum që të formojmë një bosh llëk si kaush. Keni parasysh ta shpërndani brumin një trajtësisht mbi kastravec, sikur e veshim atë, që pjesa e jashtme, pra e mureve të qoftes, mos na bëhet shumë e trash. Pasi kemi formuar një kaush të tillë, e mbushim me harxhen që kemi përgatitur. I mbyllim majën me kujdes, duke i dhënë formën e një limoni. Nëse nevojitet, majën e gishtave mund ta njomni me pak ujë për të manovruar më kollaj. Pasi i formojmë të gjitha qoftet, një pjesë mund ta vendosni në ngrirje. Unë në përgjithësi, kur pres ndonjë mysafir për t'i kënaqur, i përgatis më përpara dhe i vendos në ngrirje. I kam gati për drekën apo darkën e miqve. I rreshtojmë në një pjatë plastike dhe i vendosim në ngrirje derisa të forcohen. Pasi janë forcuar, i fusim në qese kuzhine dhe i sistemojmë në ngrirje. Kur na duhen, mjafton t'i nxirrni 15 apo 20 minuta më përpara dhe i hedhim në vajin e nxehur. I skuqim derisa marrin një ngjyrë të bukur nga jashtë. Këto lloj qoftesh, përveç pamjes fantastike, janë shumë të mira. Më besoni që çdo mik apo mysafir do të mbetet pa fjalë, por gjithashtu me pamjen e tyre të veçantë do të zbukurojnë sofrat tuaja. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ju lutem, për respekt të punës dhe mundit, mos harroni të jepni like dhe ta ndani recetën me miqtë tuaj. Era e mire e kuzhinës dhe harmonia në familje mos qoftë kurrë mangut në sofrat tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.